Sanksionet e ashpra ekonomike amerikane ndaj Teheranit i detyruan aliatët evropian të Washingtonit që të frenojnë marrëdhëniet me Iranin. Krye diplomati amerikan Mike Pompeo tha të martën se sanksionet ndaj Iranit kanë qenë të dobishme. As of June we've taken down 90%. Që nga qëshori, është bllokuar 90-95% e naftës e papërpunuar iraniane që duhet të eksportojë në mbar botën. Regjimi iranian po përpiqet të gjejë zgjidhje për ekonominë e atij vendi. Reagimi i Iranit ishte shtimi i prodhimit të lëndëve bërthamore për te kufizimeve të caktuar në marrëveshjen e vitit 2015. Udhëheqësi i Suprem i Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, tha se veprimi ishte përgjigje ndaj shkeljes së marrëveshjes nga pala evropiane. Hala ke shuru kardin. Kemi filluar të ulim angazhimet tona ndaj marrëveshjes dhe procesi sigurisht do të vazhdojë. Juve nuk zbatuat asnjë angazhim tuajin, përse doni që ne të përmbahemi zotimeve tona. Udhëheqësit iranian kanë thënë se janë të gatshëm të negociojnë me Washingtonin, nëse Shtetet e Bashkuara do të kthehen tek marrëveshja e vitit 2015 dhe zbusin sanksionet. Washingtoni tha të martën se ofertat për të negociuar janë përballur gjithmonë me sjellje agresive nga Irani. Mesazhi ynë ka qenë se jemi të gatshëm të bisedojmë me iranianët. Presidenti dhe sekretari i shtetit kanë thënë disa herë se do flasin pa parakushte dhe iranianët vetëm duhet të tregojnë se janë të gatshëm të bisedojnë. Presidenti Trump tha në një takim të kabinetit të martën se ai dëshiron një marrëveshje që do të parandalojë Iranin që të prodhojë armë bërthamore dhe ndalojë ndërhyrjen e atij vendi në rajon. Duam t'i ndihmojmë ata dhe të tregojmë mirësi. Ne do të punojmë me ta dhe do t'i ndihmojmë në çdo mënyrë të mundshme, por ata nuk mund të kenë armë bërthamore. Nuk po kërkojmë ndryshim regjimi, pavarësisht se disa njerëz thonë se po kërkojmë ndryshim regjimi.